në me detyra në Shqipëni. Gjatë krejt qëndrimit në politik, a ka diçka për cilën pendohesh? Ose që tash e kishe bu ndryshe? Nuk jeni veç që më keni pyetë në këtë drejtim. Çdo herë, kur kum bo diçka, ose kur kum thonë diçka, e kum vlerësu me kohën kur e kum thonë, me momentin kur e kum thonë. Nuk ndryshoj asgjën nga ato, sepse atëherë tash mund të tjetë ndryshe nga ajo që e kum thonë, me pas të ndryshe ishtë të ma mirë, pa atëherë e kum menu ashtu edhe e kum thonë ashtu. Kështu që nuk pëndona për asë një gjohë që e kum bo, ose që e kum thonë, e që sot mund të quhet ose mund tjetë ndryshe. Dhe më honë, jëm i qinëroj asoj që e kum thonë për kohën, sepse menoj që për kohën o konë me dura aja që shë e kum thonë atëherë, qëfar dhe qoftë situatës, ose qëfar dhe qoftë kohë. A keni problem me kërku falje? Jo, asë njerë. Nuk i kam problem, asë nuk i kum pos problem. Nëse baj gabim në diska, nuk më vjen keqë me i kërku falje kuj dhe qoftë, a i kush dhe qoftë, a i para me i. A ke kërku, a ka diska për cilën ti e ke ndje me kërku falje, për se ke bu halo? Jo. Kër e kum një me kërku falje, kum kërku falje, nuk... Nuk është asë një gjë që s'kum kërku falje, kur e kum kuptu që e kum pos gabim, mëse kam qenë gabim. Nuk kam diçka që duhet me kërku falje, që e ndijë që e kum bo një faje, nuk kum kërku falje. Se u fokusu gjithmonë në ndrenas, e jo në opozitat të tjera? Une gjithmonë, një të në tenë, kum pos synim edhe dëshirë, me qenë një herë edhe kryetar komune. Me e dëshmu se sa është mirë me konë kryetari mirë edhe sa është mirë me punu mirë për venin tanë. Po menej që mu ka thonë kjo mundësi edhe unë e kumë dëshmu me punë të mira me përkushtim mirë. Kam raportet tjash zakonshme me qytetarë, me zyrtarë, kumë pas me asamblejës, dhe me thonë edhe të opozites, kumë pas raportet shumë mira, limo me ata të mitë, kështu që e kumë dëshmu që jam një kryetar që e zbatën ligjin dhe është i barabart i drejt për gjithë. Por që shime ata që nuk i raportet mira? Unë nëse nuk kam raportet mira, nuk jam keqë, sepse unë nuk jam hakmarës. Po, dikush që ka punu keqë, të unë nuk zonë strej. Pra, të unë është ligje, nuk janë individ, nuk janë personalitete. Ligjit të onë është i barabarë si kur për një qytetar tjeshtë, si kur për një personalitet. Pra, ligjit nuk i donë këto personalitetet edhe njështë e rëndëm.